Deri para këti studime, me ndoj se nivellit e detive dhe oceaneve sot nuk ishin shumë ndryshëm nga miliarda vite më parë. Studimi më i ri shkencor ka vërtetuar të kundërtën. Tashmë mendohet se planeti Tokë ka pasur një raport më të lartë të ujit. Subscribe channelin tëm që të sillet çdo ditë fakte interesante shqip. Kishte aq ujë sa oqeanet të kishin dy herë më shumë se sa sot, aq sa të fundosnin të gjithë kontinentet e sotme në një lartësi më të lartë se maja e malit Everest. Grupet e tjera shkencor gradualisht po vinë me prova të reja në favor të një toke që dikur kishte shumë më shumë ujë në masi dhe vallim. Ekzistenca e oqeaneve më të mëdha në vend indikon skenare se si filloi dhe evoluoi jeta në planetin tonë.